Policia e Kosovës konfiskon rreth 1 ton drog, vlera së cilës sillet rreth 5 milion euro. Osmani e Kurti vazhdojnë takimet në SBA me nivellet e larta të shtetit Amerikan, por edhe të shteteve të tjera. Komuna e Prishtinës në aksion ndaj veturave të lëna me vite nga qytetarët në për parkingjet e Prishtinës. Instituti GAP thot se kryetarët e komunave përmbushën rreth 42% të premtimeve kryesisht në shëndetësi administrat. Të ndërruar shikues, mirë mbrëma, jeni me lajmet qëndrore në RTK. Këtë edicion e nisim me lajmin e fundit atë nga Peja, ku rreth 1000 kg drog të llojit kanabis sativa janë hasur dhe azgjësuar nga policia e Kosovës në një lokacion malor në afërsi të Kliqinës. Sipas prokurorisë, vlera kësaj sasie droge është rreth 5 milion euro. Sipas organeve të sigurisë, një shtetas i Shqipërisë është arrestuar për drogën e gjetur në fshatrat Kliqin dhe Sfërk të Pejës, ndërsa në kërkim janë shpallur mbi 6 personat të tjerë. I arrestuari, sipas hetimeve, ka qenë në cilësin e punëtorit. Vetëm pak metra para panesh, këtu në Kliqin të Pejës, janë konfiskuar rrëth 1000 kg drogë të lojt kanabisativa, i cila dyshohet që ka vlerën rreth 5 milion euro. Një aksion i madh i policisë dhe prokurorisë është zhvilluar gjatë ditës së sotme në rajonin e Pejës, me që rast ky aksion ka rezultuar me gjetjen dhe azgjësimin e 1000 kg drogë të llojit kanabisativa. Sipas zyrtarëve policor dhe atyre të prokurorisë, vlera e sasisë së gjetur ka fshifrën rreth 5 milion euro. Pas ndërmarrjes së veprimeve të shumta hetimore, kemi realizuar me sukses planin e kontrollit vera 2024. Nga ky plan kemi arritur që të shkatrojmë 2 plantacione të mëdha, prej të cilave janë shkatruar 2850 bim narkotike të llojit marihuan. Gjithashtu janë sekuestruar rreth 500 kg marihuan e cila ka qenë duke u tharë. Nëse këto i kthejmë në kilogram bimet e shkatruar, atër vlera atyre është më tepër se 1 tonë, gjithsa nëse i kthejmë në para, vlera atyre është rreth 5 milion euro. Na deri tash kemi një person të arrestuar, është shtetas i Shqipërisë, i cili ka qenë në cilësin e punëtorit apo organizatorit punës këto në vendin ku është bo kultivimi në këto dy parcela, përshak se prapa neve është edhe një parcel e përmasave të njëjta ku është bo kultivimi. Ky aksion është realizuar pas një hetimi të gjatë të hetuesve dhe prokurorisë. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani është takuar në New York me sekretaren amerikan të shtetit Antony Blinken. Përmes një postimin e X, Osmani u shpres se falenderoi Blinkenin për mbështetjen e palekundur të SBA-s. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani së bashku me zotrinë e parë Prindon Sadriu kanë marrë pjesë në pritjen zyrtare të organizuar nga presidenti Biden dhe zonja e parë Biden. Aleancë që qëndron në themelet e shtetit tonë. Faleminderit presidentit Biden dhe zonjës së parë Biden për mikpritjen dhe bashkëbisedimin, ka shkruar presidentja Osmani. Ajo është takuar edhe me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken në New York, të cilin e falenderoi për mbështetjen e palëkundur të SBA-s, duke shtuar se ai është një përkrahës i palëkundur i popullit të Kosovës. Presidentja në një diskutim në Këshillin për Marrëdhënie të Jashtme në New York tha se Kosova është shteti më demokratik në rajon dhe kampion për sundimin e ligjit. Osmani foli edhe për sulmin terrorist në Banjsk të një viti më parë. Serbia committed an act of aggression through paramilitary forces. Nga ajo që është konfiskuar në veri, kur terroristët u larguan, dokumente, harta, armë, të gjitha treguan se qëllimi ishte të aneksonin veriun e Kosovës. Ata deshën që kur të ulemi të dialogojmë në Bruxelles të ngrihet çështje tjetër, kush cilën pjesë të territorit ta marr. Osmani tha se në vend se t'i lejoj qytetarët serb që të ecin përpara në një shoqëri multietnike siç është Kosova, Vučić po përdor metoda nga e kaluara që t'i mbaj peng që të ketë ndarje e jo integrim.
Fatkeqësisht, për shkak të presionin ndaj qytetarëve serb që jetojnë në veri, kishte një bojkot i detyrueshëm. Ne ju dhamë edhe një shans. Vučić kishte premtuar se nëse serbëve u jepet edhe një shans, nuk do të ndërhyjnë. Ata në shkruan një peticion dhe organizuam sërish zgjedhje, dhe ai sërish ndërhyri dhe nuk e mbajti fjalën e tij, dhe sërish kishte bojkot, dhe kryetarët nuk u ndryshuan. Presidentja Osmani po qëndron në Shaba në kuadër të javës së nivelit të lartë të Kombeve të Bashkuara. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë qëndrimit në New York ka takuar ndihmën sekretarin për çështjet evropiane dhe euroaziatike të Departamentit të Shtetit Amerikan James O'Brien dhe emisarin e Bashkimit Evropian për dialog Miroslav Lajçak. Sipas komunikatës, në takim u diskutuar rreth zhvillimeve të fundit në vend. Kurti ka thënë se qeveria e Kosovës është e angazhuar maksimalisht edhe në vazhdimësi në ofrimin e shërbimeve cilësore për qytetarët e saj pa dallim dhe për krijimin e një ambienti të sigurt për të gjithë, në të cilin respektohen të drejtat e qytetarëve dhe ligjet e Republikës. Kryeministri Kurti gjithashtu nënvizoi përkushtimin për bashkëpunim rajonal mbi parimet e përfaqësimit dhe pjesëmarrjes së barabartë mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ai ritheksoi përkushtimin dhe angazhimin konstruktiv në procesin e normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, sipas parimeve të marrëveshjes bazike dhe aneksin e saj, që duhet të zbatohet e plot, thuhet në komunikat. Numri i madh i zyrtarëve të cilët kryen funksionin si ushtrues detyre për Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës përbën shqetësim. Shefi i grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri ka thënë se bazuar në ligjin për zyrtar publik, vendimet që i marrin personat zyrtar që janë ushtrues detyre mund të kontestohen nga institucionet juridike dhe të konsiderohen jo ligjore. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka ngritur si shqetësim të jetë madh çështjen e vendimeve që i marrin personat zyrtar që janë me pozitë ushtrues detyre në institucionet kryesore të Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri në një konferencë të jashtëzakonshme për media ka thënë se këto vendime të këtyre zyrtarëve në detyrë mund të kontestohen nga institucionet juridike dhe të konsiderohen antiligjore sipas ligjit për zyrtar publik. Kohëzgjatja e funksionit është e kufizuar me këtë leqë dhe rjedhimisht nuk ekziston mundësia që me një akt ligjor si që zhvendimi të zgjatet mandatit për te ati cili është përcaktuar me leqë. A i ka thënë se të gjitha institucionet që kanë të bëjnë me ekonomi e financa udhëhiqen nga ushtrues detyre, duke përmendur nenin 35 të ligjit për zyrtar publik. Paragrafi 3 i këtij ligji thotë se zyrtari publik nuk mund të caktohet si ushtrues detyre më gjatë se 6 muaj, dhe kur pozita nuk mund të plotësohet brenda afatit 6 mujor, kjo afat mund të zgjasë më së shumti edhe për 6 muaj të tjerë, por asesi më shumë se një vit. Në këtë mandat, 3 vjet e gjymës, është duke shkatruar shërbimin civil, duke partizuar, duke politizuar dhe duke bërë dëm skajshmërisht madh në administratën shtetërore dhe duke vënë në pikpyetje ligjshmërinë e akteve që nënshkruan nga këto ushtrues detyre. Tahiri ka kërkuar urgjentisht interpretim për këtë çështje nga Ministria Punëve të Brendshme, përndryshe sipas tij shteti bie në blokadë. Komisioni hetimor parlamentar për procesin e subvencionimit të blerjes së teksteve shkollore dhe mjeteve mesimore për nxënësit e nivelit fillor për vitin shkollor 2023-2024 ka mbajtur mbledhjen e radhës ku diskutoi lidhur me dinamikën e intervistimit të dëshmitarëve. Mungesa deputetëve të majorancës duke e pamundësuar fillimisht korumin, kanë nxitur debat mes deputetëve të pozitës dhe opozitës në Komisionin Hetimor Parlamentar për procesin e blerjes së teksteve shkollore. Kjo bëri që fillimisht të dështojmë mbledhja. Fatkeqësisht, partia në pushtet nuk është e pranishme, përkundër 15 minuta që kemi prit në kompletimin e kvorumit që kjo mbledhje të ketë secion të suksesshëm.
por me rikthimin e deputeteve të pozitës. Ajo vazhdoj me debatin për mungesen e deputeteve në komision. Bojkotimi i kësaj mbledhje nga ana e deputetëve të lëvizjes vetëvendosje është përpjekje për me e pengu këtë hetim parlamentar i cili po prezanton faktet për keqpërdorimet, për abuzimet me subvencionimin e teksteve shkollore. Për mua është edhe e frekshme që mu majt listat se kush ka ardhë dhe kush nuk ka ardhë. Kush shkonin për heta? Ne në ardhë me hetu, me vendim të kuvendit, një proces të subvencionimit të librave shkollore. Por deputetet nga pozita kundërshtuan akuzat nga opozita se me qëllim po e bojkotojnë komisionin. Nuk e kam pamundsu asnjëherë mbajtjen e këtij komisioni apo korumin, sepse ne jemi të bindur që edhe nga ajo që kemi marrë si informata prej intervistimit të dëshmitarëve, mirë po edhe prej materialit që ky proces ka shkuar mirë dhe gjetjet janë do të reflektohen edhe në raportin të cilin ne do ta publikojmë si komision. Pas përplasjeve dhe debatit të deputeteve të pozitës dhe opozitës, mbledhja e këtij komisioni pritet të vazhdoj diskutimin të premten e ardhshme, ku janë të ftuar sërish për të dëshmuar ata që janë intervistuar me 29 korrik të këtij viti. Zyra për qeverisit e mire, kryeministrisë dhe shoqata kosovare e të shurdërve kanë organizuar të premten konferencen për shënimin e javës ndërkombëtare të shurdërve dhe ditës ndërkombëtare të gjuhës së shenjave, me moton me shenja për të drejtat e gjuhës së shenjave. Në këtë konferencë u diskutua për sfidat me të cilat përballen personat e shurdër dhe të verbër. Me moton me shenja për të drejtat e gjuhës së shenjave, zyra për qeverisje të mirë në Kryeministri dhe shoqata kosovare të shurdhërve mbajtën konferencë për shënimin e javës ndërkombëtare të shurdhërve dhe ditës ndërkombëtare të gjuhës së shenjave. Natyrisht për të informuar lidhëm në procesin e ri që kemi marrë si qeveri për të zhvillu koncept dokumenti që ka bëjë për lehtësimin apo për ofrimin e gjuhës së shenjave në përgjithësi për personat të shurdhër, për të diskutuar edhe me progresin, sfidat që kemi në edukim, shëndetësi, miqene sociale dhe gjithë nevoja tjera që i përkasin qytetarëve tanë, por në veçanti personave të shurdhër në Kosovë. Konfirmojmë dhe obligohem në përkushtimin institucioneve, qeverisë, në përmbushjen e të gjitha obligimeve për mbrojtjen dhe zbatimin e drejtave të njeriut në përgjithësi, veçanërisht në respektimin e të drejtave personave të shurdhër në Kosovë. Besnik Parduzi, kryetari i shoqatës kosovare të shurdhërve, ka thënë se shpreson që koncept dokumenti për këta persona i hartuar nga qeveria të kalojë deri në dhjetor të këtij viti. Koncept dokumenti VSHKSH-ja e ka dorëzuar një draft dhe shpresojmë që deri në fund të dhjetorit kjo të aprovohet dhe pastaj të kemi edhe hapa të tjerë për komunitetin e shurve. Pjesëmarrës në këtë konferencë theksuan se presin nga qeveria që t'i përmbush premtimet e tyre, siç është gjithpërfshirja e gjuhës së shenjave. Në Pallatin e Rinisë u mbaj ceremonia e ndarjes së çmimit të lavdërimit të ministrit të jashtëm japonez, e cila ju nda dirigentit e Filharmonisë së Kosovës, Toshio Yagasawa. Gjithashtu ai u nderua dhe me medaljen e artë të Filharmonisë së Kosovës. Në Pallatin e Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë u mbajt ceremonia e ndarjes së çmimit të lavdërimit të ministrit të jashtëm japonez, e cila i u dha dirigentit kryesor të Filharmonisë së Kosovës, Toshio Yagasawa, të cilin ia dorëzoi ambasadori japonez Ryuta Mizuki. This is rather a cultural event. Sot është një ngjarje përmes të cilës festojmë 15 vjetorin e marrëdhënieve tona diplomatike. Gjithashtu, sot zotri Yatanaga është i pranishëm që t'i japë çmimin e lavdërimit të ministrit të jashtëm Toshio Yagasawas për kontributin e tij si bashkëpunim ndërmjet Kosovës dhe Japonisë. I'm very happy to continue to work with Kosovo Philharmonic
Jam shumë i lumtur që vazhdoj të punoj në Filharmoninë e Kosovës për 17 vjet. Kemi performuar në për shumë koncerte si që janë Berberi i Seviljes, gjithashtu Simfonia Fantastike, Simfonin e Brahmsit, atë të Çajkovskit, Carmenin, atë të Stravinskit, gjithashtu sot do ta luajmë Simfonin e Vogël. Ne kemi krijuar së bashku historinë duke punuar së bashku. Gjithashtu edhe Filharmonia e Kosovës nderoi me medaljen e art të Filharmonisë së Kosovës. Çmimi i lavdërimit i ministrit të jashtëm është çmim zyrtar i qeverisë japoneze për individet dhe grupet për arritjet e tyre të shquara në fusha të ndryshme. Këtë vit festohet 15 vjetori vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve tona. Gjithashtu ky vit shënon 10 vjetorin e dhurimit të instrumenteve muzikore japoneze për Orkestrën Filharmonike të Kosovës nga qeveria japoneze. Instituti GAP publikoi shkallën e përmbushjes së premtimeve zgjedhore të dhëna nga kryetaret e komunave për mandatin 2021-2025, që përfshin periudhën deri në fund të qershorit të këtij viti në 27 komuna. Sipas të dhënave të prezantuara nga gjithsejt 1816 premtime të dhëna nga 27 kryetarë të komunave, 765 premtime apo 42% janë përmbushur plotësisht, 304 premtime apo 17% konsiderohen gjysmë të përmbushura, 326 premtime apo 18% janë të filluara, ndërsa 421 premtime apo 23% ende nuk kanë filluar dhe nuk është ndërmarr asnjë hap për përmbushjen e tyre. Pas të dhënave të prezantuara nga Instituti GAP, përqindja më e lartë e premtimeve nga kryetaret e komunave thuhet se është përmbushur në fushën e administratës dhe atë të shëndetësisë me 66%, pasuar nga fusha e arsimit, bujqësisë dhe ekonomisë më së paku 50% të premtimeve të dhëna. Fushat me përmbushjen më të ulët të premtimeve janë infrastruktura, urbanizmi dhe shërbimet publike. Krahasuar me vlerësimin e fundit cilin e kemi bë, i kemi tani më shumë se 300 premtime shtesë që vetëse janë përmbushur. Mirë po, një vlerësim tjetër që mbetet ndoshta pak me problematike në këtë fazë është se ende nuk ka filluar puna nga kryetarët dhe stafi i tyre në 421 premtime. Pra i kemi rrëth 421 premtime që ende nuk kanë filluar. Tutje si pas GAP-it, krahasuar me përditësimin e vitit të kaluar ku përqindja e premtimeve të përmbushura ishte 26%, këtë vit kjo përqindje është rritur në 42%, derisa thuhet në këtë prezantim që për premtimet gjysme të përmbushura përqindja është rritur nga 16% në 17%, ndërsa për premtimet e filluara përqindja ka rënë nga 23% në 18%. Nga 1816 premtime që kryetarët e komunave kanë dhënë në fushatën e kaluar zgjedhore, 42% e tyre janë përmbushur, 17% konsiderohen gjysmë të përmbushura, 18% premtimeve janë të filluara, ndërkaq 23% e premtimeve akoma nuk ka ndër nismë në përmbushjen e tyre. Nga GAP u tha se kjo është vlerësimi i tretë për këtë mandat qeverisës të nivelit lokal. Qytetarët në kryeqytet po kërkojnë nga qeverisja komunale që të ndërhyjë për rregullimin e disa pjesëve të rrugës Agim Ramadani dhe asaj Fehmi Ladrovci. Nga komuna premtojnë zgjidhje. Qytetarët po kërkojnë nga komuna e Prishtinës që të ndërhyjë në rregullimin e disa pjesëve të rrugës Agim Ramadani. E keqe rruga me dy qendra, shumë e keqe. Ka nevojë më ndërhyjë, po si do që tjetë mirë, po më ndërhyjë dhe më mirë, me bëhe më mirë është. Se ka gropa, ka këto, po ka mundësi më ndërhyjë. Tam që të rruga mirë, po që këto gropa, që shka mi bo këtë gropa, jam i mblu, jam ata ku këtë bjene, ku që mundët edhe mi thuj qafën me kjarë këse. Ndërhyrje po kërkojnë edhe në rrugën Fehmi Ladrovsi në afërsitë të ÇKK-s. Pej kamionetave, pej sheron, asfalti ka flejt, edhe shumë keqë, me putë që qitu me veturë, dhe gëtë prekë vetura.
Drejtori i investimeve kapitale në komunën e Prishtinës, Krenar Xhaferi, sa i përket rrugës Agim Ramadani, tha se deformimet pritet të sanohen këtë fundjavë, por jo intervenimet e tjera pasi sipas tij po presin fillimin e projektit në këtë rrugë. Ai pati përgjigje edhe për rrugën Fehmi Ladrovsi. Këtë vikend ne do t'i deformimet e rrugës, pra valzimet e rrugës ne do t'i sanojmë, edhe këtë vikend ne do t'a sanojmë fillimisht, po jo intervenime tjera, sepse pritet fillimi i projektit në rrugën Agim Ramadani. Te rruga Fehmi Ladrovci, ne nuk po mund të fillojmë këtë pjesën e ndërhyrjeve të mëdhaja aty, sepse pa u asfaltu rruga në Kibe Kelmendi, nuk mund të hymë sepse atë rrugë duhet t'a blokojmë për 2 javë ditë. Xhaferi tha se rrugën e Kipe Kelmendi presin brenda tetorit ta sanojnë për të filluar më pas me intervenimin në rrugën Fehmi Ladrovci. Inspektorati në komunën e Prishtinës të premten ka nisur një aksion për largimin e veturave të pashfrytzuara që janë të parkuara në hapësira publike. Gjithsej janë identifikuar 70 vetura të tilla në kryeqytet ku 52 janë larguar nga vet qytetarët, ndërsa 12 të tjera nga inspektorati. Kjo vetur ka zënë një parking në kryeqytet që një kohë të gjatë. Si kjo, në Prishtinë janë edhe rreth 70 vetura të tjera. Inspektorati në komunën e Prishtinës të premten ka nisur një aksion për largimin e tyre. Ka pas rreth 70 vetura të identifikuara dhe 58 prej tyre janë larguar nga vetë qytetarët, atër konsideroj që ka pas një mirëkuptim nga ana e qytetarëve dhe një bashkëpunim me inspektoratin, dhe si që thash janë 12 prej tyre cilat ne duhet të largojmë nga hapsirat publike. To vendosën në parkingun e madhë të kryeqytetit dhe natyrisht qytetarët pastaj duhet të kontaktojnë me inspektoratin dhe të shohet shihet cilat janë rrethonat në të cilat ata mund të rreqin dhe të largojnë veturat prej parkingut. Inspektorati do të vazhdojë me aksionet të tilla me qëllim të lirimit të hapsirave publike. Pavarësisht kundërshtimeve të disa prindërve dhe shoqërisë civile në Ferizaj, Kuvendi Komunal me shumicë votash ka dhënë 5 objekte të qerdheve me qira për 5 vjet. Kryetari i Ferizajt Agim Aliu ka thënë se kjo ishte vetmja mundësi që të rritet numri i punëtorëve për këto qerdhe pasi sipas tij qeveria nuk ka lejoj shtimin e numrit të punëtorve. Me 19 vota pro, 3 kundër dhe 1 abstenim, pas të tretit diskutim, 2 të parat kanë dështuar, ka kaluar propozimi që 5 objektet e qerdheve në komunën e Ferizajt të jepen në shfrytëzim për 5 vjet. Një pjesë e opozitës në Ferizaj, gjatë kohës së votimit, e ka lëshuar seancën sepse ishin kundër këtij vendimi. Me shto si vetë vendosi, jemi kundër privatizimit të qerdhe në komunën e Ferizajt, për shkak se kemi mundësit për t'i funksionalizuar të gjitha qerdhe që nuk janë të funksionalizuar, pro tentimet për të privatizuar është në favor të dikujt tjetër dhe nuk është në interes të qytetarëve të komunës. Minimumi drejtëror është dosh të hedhet në diskutim publik, të mirret opinioni, mendimi qytetarëve, çka të mendojnë për këtë pikë, bëhet një analizë e thellë, e cila është e mira e përgjithshme. Ne nuk kemi këtu për të mirën e personave të caktuar apo individëve. E privatizimi nuk mendoj që është e mirë e përgjithshme. Këtë vendim nuk e kanë përkrahur edhe disa këshilltarë të pushtetit, e njëra nga ta vetëm diskutoi, por gjatë votimit nuk ishte prezent. Unë kam prit dhe nuk kam votu që 2 muaj, kam prit që po e qetni në diskutim publik dhe po flesni me gjithë qytetartë, me gjithë aktarët e fushës, e pas taj të vje si pik në kuvend. A i na të dash me rujt një interes lartë qytetarë, a thjesht mi cenu vlerat e shoqërisë. Pse mi cenu këto vlerat? Pse mu cenu? Pse prej neve, kur jem vetë pjesë e kësoj shoqërie? E shoqëria civile edhe disa prind e edukatore në përmjet një aksioni simbolik e kanë kundërshtuar këtë vendim. Lidhur me këtë propozim, drejtuesit e pushtetit kanë deklaruar se po mundohen të bëjnë një zgjidhje sidomos për të punësuarit me kontratë me Caritas Kosova, pasi që nuk po lejohet shtimi të punësuarve në sektorin publik dhe ata të kenë kontrata të rregullta. Por ne dëshirojmë të zgjidhim së pari problemet që kemi me qerdhet. Dhe ne ja kemi bërë të qartë qeverisë. Ne nuk duam qerdhet që ju të na financoni. Qerdhet ne i bëjmë vetë. Po ju lejoni që punëtorët e qerdheve të futen në kuadrin e punëtorëve publik. Kjo është kërkesa e komunave. Kjo është kërkesa ime si kryetar i komunës Ferizajt.
që gjithë punëtorët që janë pjesë e qerdheve të bën punëtor publik. Përfaqësuesit e opozitës në Ferizaj dhe të OJQ-ve kanë paralajmëruar që të kërkojnë liçmërinë e këtij vendimi dhe të mbajtjes së seancës së sotme nga institucionet më të larta të vendit. Qytetarët serb kanë protestuar në Zubim Potok pasi ata pretendojnë se janë dëmtuar disa ikona fetare të tyre. Ata u mblodhën afër stacionit të policisë në Zubim Potok duke vazhduar deri te kisha e kësaj komune. Nga policia ata kërkuan identifikim dhe hetim, derisa janë shprehur se nuk u besojnë institucioneve të Kosovës. Nga stacioni i policisë së Kosovës në Zubim Potok, e drejt kishës së kësaj komune, e brenda së cilës edhe kryen ritualet e lutjes. Por këtë herë, ata thonë se po luten, siç pretendojnë, se dikush po u aprish ikonat e kultet fetare. Ne nuk e dim se kush e ka bërë atë dhe ne kërkojmë nga policia të hetojë dhe të gjejë në mënyrë që ne të dim se kush e bëri atë. Po shkatrojnë dy kisha tona të lashta të shekullit të 12, kishën në Sërmaz dhe kishën në Vinars. Disa herë kemi paraqitur raste në stacionin policor në të cilën ne nuk kemi besim. Ne kërkojmë që ata të kujdesen dhe të ruajnë kultet fetare e jo pumpat e karburanteve e të tjera lokacione. Me 25 maj banorët kanë parë njësinë speciale. Gjatë gjithkohës vetëm njësia speciale ka lëvizur andej. Sipas banorëve, fillimisht me 21 shtator, kur banorët kanë shkuar për lutjet e tyre, kanë parë ikona të gjuajtura me armë, të hedhura në të gjitha anët dhe përdhosjet të shenjtorës. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani, derisa tha se banorët ju kanë thënë se ikonat janë dëmtuar nga pjestarët e policisë, theksoi se për këtë është njoftuar inspektorati. Elshani tha se rasti është duke u hetuar. Po tash vendoset nga inspektorati i policisë së Kosovës se a do të hetojnë ata rastin apo do të ndihmojmë dhe do të asistojmë edhe ne. Ajo që na kemi me thonë lidhur me këtë rast është që kultet fetare, ritet, po në religjioni, feja janë drejtë pacënueshme, domosdoshme njerëzve dhe policia nuk ka të bëjë kurrë me atë punë, s'pa ku ne si organizatë zyrtare. Edhe në rast se diçka e tillë ka ndodhur, ne duhet ta dëshmojmë. Do të thonë ne punojmë bazë fakteve dhe kjo do të punohet pa marrë parasysh tash se si zhvillohet situata në ngjarje. Protesta e serbëve që nisi në stacionin policor në Zubim Potok e përfundoi në kishën e kësaj komune, u zhvillua e qetë dhe pa asnjë incident. Pushuesit nga Kosova dhe vendet e tjera të rajonit dhe Evropës vazhdojnë të shfrytëzojnë bregdetin shqiptar për pushime në këto ditë të para të vjeshtës. Kushtet e favorshme klimatike kanë bërë që sezoni turistik në bregdetin shqiptar të zgjatet edhe në këto ditë të fund muajit shtator. Pushuesit nga Kosova dhe jo vetëm vlerësojnë komoditetin që ofron ky vend. Dhe thonë në fillim të tetorit, zakonisht kemi shku në Turqi, gjdo vjesht. Mirë po tuke ndryshu klima, dhe me thonë edhe këtu, atëre këna vendosë që tashtë është vjesht e parë, dhe me thonë që i vina këtu, edhe do të shofim. Dhe i tashtë janë edhe kushtet, edhe dili, edhe gjitha janë në regullë, dhe me thonë. Keni arrit të futeni në vetë? Kam, jam fut 3-4 herë sot. Kam varjuar si vjetë shmine? Po, gati nisoj si vjetë. Nuk e di ja ka pas dhe një rritje të shmime, po si. Ndo shta pak ma shumë se vjetë, po që ati. Kryetari Bashkisë Kavajës Fisnik Qosja thotë se këtë vit u shënua sërish një rritje e numrit të pushuesve deri në 8%. Në statistikat tona direkt tuku po flasim, 550.000 pushues. Një numër konsiderueshëm. E thash edhe më parë që na është përgjegjësinë që ne të jemi sa më korrekt, jemi sa më prezent në terren. Policia shqiptare në bashkëpunim me policinë e Kosovës monitoruan qarkullimin rrugor dhe atë gjatë bregdetit, e sipas tyre ky vit nuk shënoi incidente të rënda që mund të aprishin imazhin e turizmit. Në lidhje me masat administrative, mund të them që gjatë sezonit janë marrë 15.148 masa, nga të cilat 7.249 janë për shpejtësi, 305 për parakalim, 527 për rip dhe 310 për përdorim të aparatit celular gjatë drejtimit të mjetit. Dhe dua të falenderoj edhe kolegët e policisë Kosovës për bashkëpunimin tashmë shumë vjeçar që kemi, si çdo sezon
ne bëjmë patrullimet përbashkëta me kolegët e Kosovës. Ndonëse sezoni turistik në Shqipëri po vazhdon të zgjatet nga viti në vit, si pas pushuesve institucionet shtetërore të Shqipërisë, ende duhet të investojnë në kapacitetet hoteliere, gastronomike dhe plazhet publike për të përballur fluksin e vizitorëve jashtë sezonit zyrtar. Kaq për këtë edicion qendror, ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim.